Derdhja e urave të zeza direkt në det ka shkaktuar një shqetësim të madh mes banorëve dhe turistëve të Himarës. Një qytetar ka treguar për redaksin ton se bashkia e Himarës derdhurat e ndotura në një zonë të frekuentuar të qytetit, ku era e rënë dhe ndotja janë të papërballueshme. Në pamje duket qartë një kanal i urave të zeza me derdhje në Bregdet, ku lahen çdo ditë pushuesit. Banorët bëjnë thirrje për ndërhyrje urgjente nga autoritetet për të zgjidhur këtë problem dhe për të parandaluar përsëritjen e ngjarjeve të tilla në të ardhmen. Kjo është e papranueshme, veçanërisht në një zonë turistike si Himara. Duhet të merren masa urgjente për të parandaluar ndotjen e mëtejshme dhe për të garantuar sigurinë e publikut. Vlen të thuhet se kjo situatë vjen në një kohë kur Himara është një nga destinacionet më të preferuara turistike në Shqipëri, dhe ngjarjet të tilla dëmtojnë imazhin e qytetit dhe tërheqjen e vizitorëve. Kjo situatë është rrezikshme jo vetëm për mjedisin, por edhe për shëndetin publik, pasi rrezikon përhapjen e sëmundjeve infektive për shkak të kontaktit me ujrat e ndotura. Gracias.